Luis Eli shprehet ditën e sotme se ju deshën na fërsisht 70 ditë për të kuptuar lojën që Kristi po bënte brënda në Big Brother VIP Albania. Madje i shprehet se jo vetëm kaq, por është dashur shumë ditë të kuptoj se çfarë ka dashur vërtet ai të tregonte me lojën që po bënte. Por, kjo nuk e ka penguar Luizin që Kristin ta quaj një lojtar dhe një konkurent mjaft të fort i cili, jo vetëm që ka arritur të luaj mirë, por ka parë shumë gjëra pozitive tek Luis Eli, madje është shprehur se ka dashur ta ketë një mik të mirë atë që nga fillimi i të gjithë Big Brother VIP Albania dhe më pas të ketë një hapësirë të tij, të cilët duket se po e shfrytëzon jashtë mirë tashmë që Big Brother VIP Albania ka përfunduar. Kjora, mut me kjora në prasot. Sa të shumë, pa, ja, kjo është i mali Chris Dragodalia, mi ka qik jashtë skemave. Se do dhe Luizi, Luizi bullizon, Luizi bën kështu. Ja, bra, Chris të sot. Dijon, kemi kaluar, pa përsi gjithë ato bëllat në vishë që pëm, 5 muaj kemi kaluar, shumë të frikë, shumë njëri tjetë. Më nga do, 7 ditë me të marrë vesh në. Asta shumë vesh se qatë të boj këmë. Bro, të zot, ja, bro. Jo, po, dua të them dhe publiku tani, dua t'ju them që kemi kaluar shumë bukur, sigurisht. Pavarësisht çdo gjë që ndodhi aty brenda, kemi bërë debate tonë. Edhe, në fakt, nuk e kishim keq. Ne duhet e kishim kapur që herët. Duhet e kishim kapur me njëri tjetrin që herët. Po, e pjesa ma, me Kristin kam shku mirë, dhe zi filloj zhaku me emrojt, aty e dhjo mos. Ja, mos e fut gjatë. Le, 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 se po që mos. Sa për zhaku në? Po ti të mërën të arpri, për shumë. Ku mërën të arpri mua, arpri fut e bjerë, që zishtë e geti. Ja, ta pa që farë për jetë të shpët të trengat, ta pa të e përgjigje në arpri, që arpri të mërën të mund. Unë bishin tonë. Po jam i bilën që korë dhe Berti bilës.